Ka kështu një bindje që mundet Jo, jo. Apo Ja, Nasim. a di që Çka po do të thotë që të kjo? Po. Unë e ngjoj shumë burra të burë që i ngjoj në burg me ta. Po i ngjoj që janë ligë, janë burë qyqe. Pozitat i kanë I kanë ligë liria. Qyqe, se i përvun standardi, i përvun llakumat. Qyqe janë. Se kështu mi përmenda në tash. Lobimin këshill të luftës. Simbolet, i ke po simbolet luftë. Nuk po thojmë na me ndiku drejtësi. Veç pak na sem. Që janë ligë. Po i ligë, pra. Nuk po thojmë na me lobu e me bo presion gjykat. Po me bo lobim këshill të Evropës që këta njerëz me dhonë llogari. Po de, po de, qa, Pejta e Hysenit, Enver Dugolli, Bac Gani, Grushë e Xhep Selimit, s'ka nevojë me mbrojt Rexhën. Unë mendoj që duhet me mbrojt luftën se vetë luftare. Si janë ligë, po thotë. Po shë ndë një zonë, vlla. Bile gruaja e s'po fol as mirë, që ata tjerë të po shajnë. Dhe po fynë. Po fynë veten. I fynë, i fynë. Sa në tjetër, apo të në mu me të përmenda në apet. Sa dush. Sa prej kishmarin, që i ka rrush disa, i ka rrush disa ambasada atë në kacillën e ka bo. E kemi të madhin avokat, për që ka rru rroga prej veteranëve ku e rasti iki. Kush? Elshani. Gafurri. Avokat ka qenë ai, shumë nevojë. Avokat i organizatës veteranëve konë se di ku në letra të ik. Ka rru parë 5 vjet. E, apo të në pet? S'të nxanë lista, s'të nxanë O, sa dur se me jo, jo, është. Jo, jo, po t'i kallzoj unë, po, unë po t'i kallzoj që ligë. Barra, barra e parë, apo Nasim, barra e parë. Po, kjo është akuzë e jotja për ta. Edhe shyqyr s'fitun, as VV s'fitun shyqyr zotit. Këqyre... As VV shyqyr s'fitun. Ka psu VV-ja, bashkë pas trupit ty. Nasim veç pak. S'ka lënë cuc, e s'ka, dhe pse i përmendin ta? S'ka lënë cucun pa thithë të partisë. S'ka lënë post pa thithë. S'ka lënë privilegj pa marrë. Çka? Këqyre, Okay. Barra e parë. Prandaj, prandaj o dënu partia. Me këta, me, me këta qyqana. Barra e parë i bjen PDK-s në këtë legjislaturë. Edhe unë mendoj që është. Këto paraprake. Gjysmë mandati, veç pak, gjysmë mandati e kanë pas me mat tempon apo dhes elektoralisht me i pëlqy Kurtit. E panë që kjo s'po bjerë shumë vota, këtë fushat nisën me përmend, deputet caktum, jo këta që janë prej kohës luftës. Flas për do të ri që për mu kanë probleme mëdhaja me mbrojt nderin edhe atë lavdin që takon PDK-s. Fundi fundit PDK-ja është derivat i UÇK-s edhe do të kon krenar. Bile bile na kemi pasë fushat elektorale, ish kryetarin e Prishtinës, kandidatin Uran Ismaili, 80% fushatën e ka bo pa logo të partisë. I vi ke marrë që PDK njerit. Po uroj tash që kanë ndrru pak lista, kanë ndrru pak e, përberja, janë shumë deputet që në bindjen teme ma patriotik, edhe kanë me guxu ma shumë se sa ata që janë konë para prapë. Po ata mos guxoshin me marrë iniciativa, veç le të guxojnë me ndjek të tjerë. Po pra. Mjafton. Kasën e vjetër. Po. Që për shembull, që po më shkruan Ibrahim Kelmendi. Qa po shkruan Ibrahim Kelmendi? Ibrahim Kelmendi. Ibrahim, a ta shkruan ty a që atje në Hagë, se atje i qënë, të nëjet letë aty. S'di a i qënë atje. Jo, jo, që publik, jo, jo, apo të vjen marrë se s'po përmendi postimin tem kundër jush. Pra, e ka një postim ku thotë që po hera po që për shumë puna ja? Kompromentues po, se për shtetin dhe UÇK-në fushata kundër gjykatës speciale. Pra, kompromentues. S'kena përmend Ibrahim rrjedhimisht po po e ka një postim gjatë. Çka ka shkruar? Në të cilën ai pretendon se këto çfarë po, po, pra disa herë gazetarë të tjerë të emisionit si joni, pra janë komprometuese ndaj gjykatës e tjerë e tjerë. Pra qëndrimi i Ibrahimit. O Ibrahim Kelmendi, po të them haptas, unë jam luftë me këtë gjykatë, edhe me gjithë ata që janë në gjykatë. Ti qa shkruaj e di, bile ti të paktën e keni burrni. Po ka thënë haptas, jo e ka dhe i burrni edhe do një ka kërvalla si ti. Po ka thënë haptas që një ka qenë dëshmi kundaj luftëtarëve. Ja pa shojnë, kqyr bërë me smujën tonë dhe Irani jam, se në rregull jeti. Okay. Një dalë vetë në atë krah, prandaj, horin ja bash. Mund ki ku dështorë deri në fund Ibrahim. Ibrahimi është një prej njerëzve, pra, ma të vjetër në lëvizjen. Ja, ja, ma të vjetër. Në lëvizjen jo, për çlirimin e jo, Kosovës. Ka dal, ka dal, ka dal, ka dal. Po dhe po si të që të mendon pra na kemi një... Jo, jo, ti mundesh me mendu ti, po ti një prej njerëzve, një prej njerëzve. O shumë i ri bil këtë punë. Dhe është një prej njerëzve të në që ka kriju problemin edhe në mërna aty ku ka qenë. E dim ky mirë. Okej. Okay, mos ti unë, mos ti unë me fol pe rastet të cilat kujtin. Ky mundohet me bo shok tash. A të flasim për Hagën mami. Ky mundohet me rehabilitu se në prandaj le është smut me smujën e vet, e kuptoj dhe arsyetoj vetëm me smujën çfarë e ka. Prandaj unë mendoj se si smut do me shku diçka. Por e ka i burrin, po ka zënë haptas. E burrin e tij e ka dhe në ka kërvalla, ka kallzu haptas. Okej. Në, në, po janë çështje, plot çështje janë këtu në fakt që. Është problem edhe me... Është shumë tema, absolutisht. Po jo, absolutisht. Çështja kryesore është ajo pra që e nisëm, pra çka mundet me bo Kosova, institucionet e Kosovës, pra jo me zhva gjykatë. Po edhe i bërë shmeta për Kelmendit. Hmm. Pse s'u bone burrë, e nuk e pranove, pra e pranove shpalljen hero që me plot meritë të Qerim Kelmendit. Po nëse Hashim Thaçi të fyn, pse ja pranove? Pse ja pranove, Brahim? E, se e ka meritu Qerimi mu shpall hero po, Kosovës. Po, ky, pse po, s'dun me thonë që nuk e meritu, pse s'dun ky me thonë, unë nuk e pranoj. A ka shpall Hashimi, a kush e ka shpall? Jo, jo, e ka meritu, Qerimi e ka meritu me qenë çka thashë, çka thashë, se ma ktheve. Po. Me plot meritë thash që është i shpallun. Po pse s'pe sulmon edhe ti me thonë, se duni meriton. Shiqo, unë ata që i sulmoj dhe i llogariti të këqij për Kosovën. S'ja u pranoj as meritat. S'ja u pranoj as meritat. Se s'mundet një njeri i keq me të dhonë meritë. Okej. Kaq. Ndajt. Pra, jo me shbo, pra s'po flasim për shbo, për cenim të drejtësisë, po flasim për jo, le të shkruan tash Ibrahimi se s'mund më marr këtë për Gjermaninë. Krejt foli për Gjermaninë. Këtë emision s'mund më marr. Po, në fakt, më provokoi me ato që më tha a s'po ju vjen marre me e mos me përmend postimin tim, pra kaq ja pata për borxh Ibrahimit. Jo, për këto mund është me gjetë dokumente, këtë postim me gjetë dokumentat Hagës, lirisht shkoli peki. Mendoj që diplomacia parlamentare ka mundësi me bo në raportin po. për gjykatën speciale për mbrojtjen e Hashim Thaçit, Kadri Veselit, Rexhës, Jakupit, të tjerëve atje. Dhe në kuvendun mendoj që ka mundësi shumë sende me bo, shumë ndryshime me bo atje, po duhet me pas njerëz. Okej. Tash, sa kemi njerëz që janë të gatshëm të merren me këtë veprim, deri te një rezolutë, deri te një gjashtë nënshkrimsh, plotësim ndryshim të ligjit, edhe te një diplomaci parlamentare, Nëse nuk kemi qeveri, këto muna mi bo, si grupe parlamentare, por nëse kemi një qeveri aktive, dhe një qeveri e dalun cila është mbrojtje të vlerave, mbrojtje të Kosovës, atëherë kena ma lehtë. Në të kundërtën, unë mendoj që na kene, kemi njerëz me ato që unë i kom pa, vetëm duhet një za. Po, kuvendi ka prej atyre që kanë hi, pra duket që është një pjesë e rëndësishme tyre që kanë, po themi si kauzë tyne, mu marrë ekskluzivisht me gjykatën. Që i kena kriju vlerat dhe jemi të gatshëm të merrem me këtë punë dhe me mbrojtë. Jem 5-6 jem atje të cilët janë tash në kuvend, që janë të gatshëm, janë ish ushtarë, luftëtarë, po dhe gjenerata më të reja, pra që merren me këtë. Këtu edhe AKE në komplet. Po, po. Natyrisht, bashkë me ta.